Ky emision përkrahet nga Telkos, Frosti, Burger King, Prishtina Mall, LTI Qeramika, Gifi, Aztek, Patos, Ujë Mokne, Dini Rent a Car, Endriti Premium Cars, Klimasan dhe Arcos Construction. Qa din fëmija, qa? Logjikonomia, Astronomia, ekonomia, agronomia, logjikonomia, autonomia, gastronomia, taksonomia. Qa din fëmija, qa? Logjikonomia. Po na thojnë që po i gjuhemi përparimit. Me të kallzu drejt vetë po e bon punën. Nuk është që kemi diçka personale me të. Po, ta harrojmë këtë pjesë. Sonte me neve janë një dy qytetarë të cilët e kanë votu përparimin, po edhe kjo është diçka tjetër. Ata e kanë një hall të madh. Halli i madh i tyne edhe është që qentë endacak po i hajnë kudo që p'i gjejnë. Domethonë, veç njërin e kish hongër 9 herë. Po. Këtë tjetrin 6 herë, veç të premten. Paramendo ti. E një me qysh ka mundësi, mirë se erdhët fillimisht. Mirë se ju gjetëm fillimisht një prezantim. Ba, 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 ma, velo, jam. Tash të të kthy dhe në humor. Se po, humor, po bi kërë peni që to. Mirë. Po ti, a dy dur për një krye jenë, ti mbroje pak. Mirë. Tash unë kam edhe vetë. Blerimi dhe Sokoli, tash po ju pyes edhe një herë. Qysh ka mundësi, do a po i provokoni qentë, qysh po ndodh kjo? Qyre tash me thonë, dhe, oh, nuk pe doj ka. Me thonë drejtën pak edhe jam pas lëshu në me qenë, a din pak si shumë. Koma hajde buci, buci, hajde bubi, bubi, a din hopa, hajde pak poshtë, pak nalt. E janë do qenë, janë si qenë budalla, a din e kanë trupin pak ma të gatë, e kryt ma të madhe, do vesh të vogël kështu. E qaj, po get ku po më zen, do me thonë qaj po m'i ngërrat ata tjerët, e M'u kanë fluk një 60 vëlla, më kanë zhagit për tokë, e dy dur për një krye janë, po pak dy dur, ata 60. E unë, po. E më kanë, do me thonë, më kanë zhagit e 7 ditë javës, do me thonë, ku më ka zonë qaj qeni budalla, se unë s'u më pezo ata, po të thonë drejtën se edhe më kanë coptue, a din, nuk, e, nuk jam bash mirë, a din, nuk po jam tash ai si jum konë, a din si m'ju fluk, më janë gjitë për rroje të fytit, a din. Ku po ju sulmojnë qentë? Në kry. Mu që të të vesh. Atë dy dur për një krye janë, po ata bash në kry po të sulmojnë. Oh. E dy dur pak. Okej. E, qështu? Jo, po bëre po. ku lokacionin, cilin vend? A, ku po na zojnë, ku po na zojnë ty be? Gjithë ka. Gjithë ka. Gjithë ka. E ka dhe gjam ku nuk e të hojnë se. Ma, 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 vëroj. Kom qef me gërrat. Mos e që dy herë që shto mu mbjet leg i të në dorë. Ja, me ditë si të bjet leg nuk kisha nguc mo, a din, po po kom qef pak me shliru, a din, se m'ja hek qatë farë fobin, se mu le të më hajnë 50 herë unë mu tut pi ty në studna. A mua edhe kur po të flugën, po të kallzoj, s'po sheh njeri sen. Mirë. Ty a të kanë hongër najherë qentë? Po, edhe mu më kanë hongër disa herë, po A, a po, fatmirësisht. a? Ku të kanë hongër e ty? Ku të kanë hongër? Mirë, mirë, kalimtare ka qenë domethënë. A, ani, mirë, mirë. Po, Ty e kemi veç harru, një kaq. e kemi harru atë pjesë, e kemi harru atë Mirë, pjesë. shumë, ani, Po se- më provokoj shumë sepse e, ky rast ju i ke rast pak ma i rëndë, po edhe unë po një dhe shumë I rëndë. raste me qenë të endacak që po janë. E Jo, vërtet. s'ki fajë në që në spital jam, do me thonë, mu veç injeksionet që në trup i kam, do me thonë, që një javë rresht që janë të më hongër, qaj qeni, qaj me mujt me zonë që ata. Okej. Antibiotikat edhe na jena gjallë, se për ndryshe. Na kishin hongër e goloshin. Mirë, unë na kemi ftu edhe kryetarin e komunës. A e keni ftu përparimin, a? Po, e kemi ftu përparimin, i cili, këtu, cili shumë shpejt do të jetë me Po, neve shit, këtu në mos ja studio. pa Ha, po që, që, gati. Hajde kryetar. Mos ja lësho vendin, hajde se për birohet. ai. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën, më falni për këtë vonesën time të paqëllimshme, gjithsesi sepse nuk e di çka kishte ndodhur në komunikacion, një farë bllokade shumë e çuditshme sepse komunikacioni prej ardhjes time në pushtet, domethënë është shumë chill, Po, e di. është shumë chill, e keni pa edhe vetë. Jo veç ajo, po prej ardhjes time kemi liqen në qendër, kemi patinazh, patinazh, më the thash, faleminderit. Temperature nuk ka. Pra dhe ajri prej ardhjes time është ajri i Gërmisë, e keni parasysh, kështu që do me thonë, gjithçka ka ndryshu për të mirë, po nuk është koha me lavdu vetën teme, kështu që... Po e lo me Do të kaq, thotë ë? ti u, A ka u temperaturë? vonove për shkak Jo, se se pat paska kolona, për e po? qata po më çudit. Nuk e di çka kish ndodh, po keni kolon. Shumë interesant. Oh, Prishtinë rejat kolon. Prishtinë S'ka kolon. mundësi. Qa dhe? Këta, kush janë këta? Këta janë kryetar dy qytetar, cilët janë anku edhe po ankuhen pothuajse çdo ditë, po e shef gjendjen e tyne, mhm. i kanë hongër qentë endacak, domethonë veç njonin Blerimin nëntë herë, këtë tjetrin gjashtë herë veç premten. Po besoj që Çfarë pakujdesie, domethonë, me ju pyt kështu ju, a s'patët naj farë kombi që aty që me hypë përmi ta, se me hypë përmi kerre ma nuk po kryn punë, apo dhe se po ah. hypin edhe qentë, e përmi kombi nuk po mujshin me hypë, e kena testu para komunës, domethonë, gjithqysh duhet me gjetë një kombi edhe me hypë përmi ta. Jesëm po quna, a temperaturë s'pat, ha? Je, nuk për e qata pa më çudit. Dy gishta bëre gjimiki. A për qeshtu, s'janë. Me qa e këruje veshin. Ma zi pe kom problem të heretin. Sa të rrutat e që lëshojnë ujin knejnë e djathë. Ka herë pa bona, po do të me thirrin një djale dhe verat. Ajo kur e pa vjen pjalë që në shumë, në fillim pak po të Po të çudit, po tani edhe po të bën qëll. Dej për dej sa për të tirat, këtë gjatë qëllë po bon. Krejt për e i qitina. Mirë, kryetar, këta dy ju kanë votu juve, domethonë, këta dy qytetarë ju kanë votu juve. Puna budallve. Po. E, është, a, a din ata si thujnë të hong dreqi, a din fjalën si është, unë e këta është të hong, e hong dreqi për një me, zogi dreqi të hong, po. a din. Ditë bardhë Edhe më këta të s'ka. dytë e kanë një hall shumë të madh. Okej. Një hall, domethonë, e kanë një hall. Po. Kanë. Okej. Se di a pe vrejnë, a din që e kemi një farë halli, a din qentë ka pak endacak. Ju, derisa me ta theksu kryetar, se djemtë e kanë një hall, një hall shumë të madh. A, nuk e rrujnë rsetllën unë për hallet e tyne, po mirë që kanë halle dhe është njerëz janë të krijuar për të pasur halle, Prishtina është e përjetimeve të halleve të ndryshme, ah. ku njerëzit vinë dhe qajnë halle, kurse ne jemi ata që i dëgjojmë hallet e tyre. Veç pak, veç pak. Veç pak se shumë mirë e thashë sot. Vazhdo. Nuk goja, fenomenale po. të thonë. Veç edhe njëherë po ta them kështu, djemtë e kanë një hall shumë të madh, sepse qentë endacak. Po i sulmojnë. Thashë edhe një herë, Okej. nëntë herë kanë hongër Blerimin, këtë Sokolin gjashtë herë veç të premten, apo kupton? Qentë endacak. Okej, mirë, a më tregoni djema, a keni naj dyshim, apo dyshoni ndikon? Po është një farë qeni, i kallzova këtij farë krymalli, a dinin me do vesh si të vëgjën me i trup me mujt me ma shti dej qëtu, që ato, a din me ma Okej. pru që mi a qi që ata kryt madh qëtu, a Jo, din? nuk ban, nuk duhesh ashtu me mendu. A mu po A ne a po mund e shti me shti kryt? Qëtu, Po, veç pak. Mu po më sulmon ajo kudëra e tyne. Një kudërë po më sulmon, 60 qenë në masoj. Zahere po menujnë që pjava marrë kudërën, a qa po di. Unë s'kam asi qëllime, po më kanë shky o bire zeza. Kryetar, ki naj... Po, unë mendoj që kisha jep një propozim që qytetarët, sepse është bërë për një me pak problematike në Prishtinë edhe kur ka kësi flugu të qenve endacak, që zakonisht po ka, non stop ka, faktikisht, atëherë me marrë për shembull me dalë ka pak në Londër, me shku një javë në Londër, një javë në Vjenë, qytetarët e Prishtinës, prishtinalit, sepse prishtinalit edhe nuk vrehen oh. që ku dush, nuk janë po inferior. A e po, kupton? Po. Kështu që me shku pak në Londër, me shku pak në Vjenë, edhe mos me najt shumë se masanej a pëshe po ka edhe sulme të qenve endacak. Qashtu. Mirë e ka, derisa të pashatet pak puna, me shku njeri pak domethonë, kryetari po rekomandon që me shëtit pak Londrën, me shëtit kryeqendrat evropiane. Po. Qashtu. Derisa të ngihen qentë, me shku pak, me shëtit. Qashtu, derisa të ngihen, na mjë pa, mjë largu po. pak. Që thët ajo fjolla budallës e lësheja rrugën. Qashtu. Po. Në rregull. Që për shembull mu vetë dje më ka kafshu, apo kupton? Edhe ty, a? Po, po, nuk e di, a ke qen, a ke peshka qen, veç... Veç pak, qysh peshka qen? Peshka qen. Që... Peshka qen Prishtinë, kryetar. Po që dhe? A të Domethonë, s'po di, po jo, s'mujta me pa mirë, veç diçka më kafshoj, tash s'po di, a ke mickoja, po diçka po. E, temperatura, pat. Ka nisë vëra pak që tash. E, është mirë një supozitor kësi të komunës. Po besoj që je i sinqert këtë që e the, po më ne për këto... Pa tjetër, pa tjetër që jam i sinqert, më keni votu që ku më keni edhe kështu që në rregull jena. A po kupton, ma pafshit hajrin, qysh edhe jeni tu ma pa, a po din. Djem, që ju duket kryetari me këto deklarimet e tij që... I thash qysh e potencova edhe ma heret e zogi i dreqit ma hongtë këtë ma nxoftë, a din? Qëre, e mira është, e mira e këtyne është që këta, këta, do me thonë për dallim prej meje, këta vinë edhe ankohen te une. Sikur në këtë rast. Po unë s'kom ku me u anku, a po kupton? Unë ku mu anku, se unë jam vetë kryetari. Edhe ideja tjetër është problemi tjetër, faktikisht, a, është që po bin qen prej Vojvodinës. Kush po bin qen prej Vojvodinës? A, A po kupton? Qyre, se nuk i ka Po, fajet, vazhdo, të lutem, nuk se i ta ka ndërprem. fajet veç ky, do me thonë dreqi ma hongtë kot ma zoft, E, i ka fajet pak edhe LDK-ja, si ma bjen atë disi prurje të re, kështu me demek që që kena pru, e ta bje qiftin e tij, tani mas ne, na du të me qohe me votojmë, hajt me demek se diçka, e dreqin prit ma qitë, kot ma zoft. U ankoj shumë për kungjat Shpend Ahmetit. O Shpend o bir, ktheve se hajgare kena bo. Po, Mirë, e ty ku të kanë hongër herën e fundit? Mu veshin ma hëngrën. Veshin? Po që të veshin e dhe jot, Aha. ma kanë hekë krejt e më kanë lonë e cërë. Qa tash ti pa vesha? Ja, e kom gjetë një vesh. Me inteligenca artificiale ma kanë e bo. Po s'kishe po zë djathtë, ma kanë gjitë një të shmajt. Tash i kam dy të shmajt. Po ma kanë gjitë pak ma të madh, ish kësi i Beratit. Edhe po ma një gëdilin, ka po deli dilli, po kthehet edhe veshi. Po nasht me ro me pëni. Qa me bo? Tani e qëta dy gishta mi kanë këput. Lomë më kanë bo. Ku të kanë sulmu ty? Ku në cilin vend? A kështu venin a? Po. Te menza. Shku atje poshtë mi ble pitolkat, se pe i bojnë të mira. Edhe ishte vokët i syfyrit. S'pat faret njerëz. Mirë, pa. Lëshova te poshtë i mora pitolkat, ka u ktheva kënina. Mm -hmm. Taman ku me mërrit ajo dera që jepshin ato Pfizerat. Vaksina. Ha, vaksina. Jam me konë tu e hongër e një kifetle me virishle. Tash hajte, ho zaheri, era vishle se mi kanë jashu. Aha. E i kom po një dy të, të morë dhe për e mas, të ngjitën në të në Po s'bëjshin zoja ku me gjujt një pitolk, thash, a di në mashe të ruhër, po ata s'ta hojnë një pitolkën heq, janë kësi që se hojnë një pitolk. Nejse mo, kur jem shku atje më ka dole qaj kërë e madhe që patetik. A, qaj ma komid ma të poshtë. Se qaj pa me duket është kryesori, qaj organizatori i krejtve, që aty jam e bind që qentë fulin në reveti. Se veç ja ka bë, oh, diçka që shta. Kërë më kanë dalë në një farë lave më rreti djalë. Jam ku morë më këthy, thash, hajtë këthejna si në fure. Kape më kanë, kape më kanë, nuk ka që më hajshin shumë, a din, ma shumë më kanë e zhagit. Më kanë ngrehë që ashtu, më kanë qu deri te katedralja, 18 shokta të Janjevës ishin prej menzës deri te katedralja ku më me kry kështu të më ngreh ata për kom. Okej. E thërësha ndim, ndim, për zonin e vogël, vogël të syfyrit. S'më nike kërkush, kur më kanë gjetë policia, më kanë gjetë te Bill Clintoni. Aty poshtë. Po, e kur më kapën ata më kthellën, I tëra më në ata që pa nej, e që pa nej. E, loj, ti shumë të poshtër, që janë të poshtër. E i kom policia tani ma zi ma bëjshin e theshin mos po dyshon dikan. Thashë vare u hiq në qenë po dyshej të tërk. Ja, theshin mos ke pos problem me najkan të familjes, mos ta ka bo dikush. E, Jo bëre burr. Klap klap shëploka the ke mos jenë në klapi jo, o, ti jaran. More po thë me qetë më kanë hongër, ja the ke se hinja hinja the ke ma fort se këfillet. Katastrofë, sinqerisht. Po po, e ti nga. E tani jam qush ashtu si në klapi, thesha ku janë pitolkat, ku janë pitolkat. Kishe rrugë zi i pitolka, theshin, policët, ja, s'pote pitolka, unë e poshtë njënin polic të hongër e pitolka. Po ja, tha, s'pote pitolka, tha, lej pitolka, tha, se veshin, se ki. Kom qitë dorën, kur e kom po pa vesh. Më ka rot efekt. E që aty jam bindun e që. Edhe qentë folin, se qysh u organizun qa që mirë, veç që folin. Unë po thom, është qaj ma komid, nona nuk e bën ma të poshtër. Do me thonë, ka ndodhë mu, kur më kanë mësy njëherë më doke që njoni po ma bë këtë forën, a din, që veç po, a, ma të poshtër nuk ki, shumë të poshtër. Po din, janë qenë inteligjent, do me thonë, janë, janë tu ditë, shka janë tu bo. Janë me organizim, janë tu sulmue. Hajde, hajde na të maraj. Po me të qëllu femija, kush merr përgjegjësi? A, po nuk është e pëlqyeshme që fëmijët me dalë me ble pitalka në syfyr, do me thonë, ma mirë është me dalë me ble në iftar, është kohë e mirë, është dritë, në syfyr fëmijët s'ban me dalë. Po pajtona me ty, tash po ma shumë po pajtona. Po. temperaturë. Faleminderit. Fjalë me vend. Po përparim o bir. Po, Po që ata patëm me bërë gjë bire me urdhër prej Londrës, më në zagëllavite këta. Ha? Po, Qysh po? Jo, më keni lyp, po në Jo, jo, s'kena lype hiç, ti jam një në për reparim, kishe më na qu për e të pora. Pa Ti hiç kërë ka, na ke lonë në vend. Pa tjetër që unë veç për Pa para. ato kam e pjesë çu. të autobusat të që nolën atë gjepat, pse i mshele a birë? Ëm, e, këto nuk e di pse e kum bo. Po nolet Ka qenë- autobusin të rok. Qashtu është, e kum pa, është gabim, po nuk e di. Se po bëdaric. Se po lop. Ja, ja, ma, ma. Jo, jo, një, jo. Mos u nxej, nuk Qysh është më mirë. zë në gjej? Veç Po desha- qysh ai, e më kondi dikush e se mu të përë masi, me felët e rua? Po, në qëre, na kemi... Se kanë kemi planifiku dashur me këtë bo- pjesë, do të thonë nuk e kanë Jo, analizuar jo, mirë. Pse jo. ka planifiku dhe që ka tjetër e që këto jo, Pa a? tjetër, pa tjetër. Do me thonë, ne kemi dashur me bo një farë renovimi të stacioneve të, stacioneve të autobusëve, po u ngri betoni edhe masanej na met qashtu. Do me Nëse thonë, keni pas në plan me, me riorganizu që me bo veç me shku. jo, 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 nuk u kono. Kur gjë s'kam pas plan, Se di, diçka, e di që nuk është mirë, nuk u bo mirë që kjo. Po, Kjo na nuk ka, Ka ik. A një veç Ka ata ik, tha u ka ngri ik. betoni, Po, demek. po. Se s'e ka Mirë, di që a, ngrihet. Sokol, qysh ka ndodhë, ku të kanë hongër ty qentë? Mu e qenë të më kanë hongër e, para komunës Prishtinës. Para komunës? Në ora 12, po. 12 ditës Ditës, atë natës? ditës, po, në ora Ditës, shumë 12 keq. qashtu, më kanë hongër, më kanë sulmu. U konë edhe ai krymadhi aty, ai Qaj qeni qeni i famshëm. krymadh që ai si o të mjek, se edhe unë jam të e përcjell ato, veç ku, ku se zo edhe ai të më përcjell mu. Nëse mo më kanë fluk, mas parit flukën do minuka, s'di a e ke pa, vër, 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 e kanë një farë zoni si, Po. ma minuka, nëse mu kanë bo si të lëvi edhe tash unë e kom pa që edhe mu ka dok si krymadh, pa ai shkon kësi bust i betonit, i shkon e luan. Ta kom mbledhë shkelëm që ato, të menu si perroki Wow. atë krymadhin, do me thonë e kom bo komen të Po spirëm vika të shumë spirëm. keq. shumë keq. Hiq më s'ki gale. Edhe ja ka nis tani mo, e m- më kanë përplas stak stak me kry për tokë, a din? Edhe më kanë zhagita ne e knej poshtë. Nal dy duar për një krye janë, po kallzova edhe në fillim nuk dalin dy duar në ato momente. Ti mundohesh me Ja, bo nuk ma të mjaftojnë. mirën, po ja, nuk, Nuk nuk, mjaftojnë. mundesh. Po, kryetar? Po, kisha shku me një apel, do me thonë për qytetarët e Prishtinës, e, në këtë rast edhe për juve, zotni e, Sokoli, po, e, shiqone, kur t'ju sulmojnë qentë pa, para komunës, para objektit të komunës të Prishtinës, atëherë mundeni me u fut në oborr të komunës, edhe mjafton që të thërrisni 2-3 herë uh, Agji Sefer, Agji Sefer, Agji Sefer, apo kupton? Edhe del Agji Sefer me një herë, edhe e, ai po, i e- trem pak qentë, Gjë. e dyrt e komunës e kemi lënë hapun, që me u fut në komunë, edhe mos me ndodh ma e keqja, pra me i shpëtu sulmit të qenve ndaca. Qashtu e njohën e Seferin, se unë e hina aty, ai Seferi u më priti mu, nëse tha merë, tha një numër, tha masi hina, a di si du të më marrë numër. E mora një numër, e unë isha i, i qkyma, din edhe komën e krejt, e u dashke me majt numrin E aty. nxorë për një certifikata. Po e, ekstra. e nxora një certifikat lindjes, tash sa pres, a din me dhimt komën se të kresish, a din e, a ne e nxora, po këshyre ma dulën ai, a din a, u- a u shpërndan qentë, ata hala s'ishin shpërnda, thash hajt të nxjerr edhe një certifikat, a din e nxjerra edhe një ekstrakt. Prit, prit, ata hala që aty tubë rrishin, tani u dash një certifikat divorcit, diçka e nxjerrë, nuk më dash. Sa e kanë atë, po. Po, tani këpucën e kemi gjetë, ma kishin marrë patiken, a din ma kishin qu, tetara e kemi gjetë. Se ma kishin, e kishin bo papuqe. Qështu. A po, Agji Sefer është i mirë, është për, për këto raste mirë të pret ka. Jo, Aty mirë, ta mu jep më ke pëlqej numrin, kjo, një- ko gja, Patjetër, ko gja patjetër. zgjidhje kreative prej kryetar. A është zgjidhje jote kjo? Jo, po, shiqo, ne kemi mendu edhe një Edhe, zgjidhje. Edhe Seferin e kanë hongër qentë, s'e di a e din. Po, pa tjetër, Edhe ato, pa po ai- tjetër. Sa ai është në vit parë të frontit në konfrontim Po, me po, ai qentë. pe ka afër aty, ato veç pe kap, kap, pe kapshin 2-3 herë, edhe ai po hin mrena, po i mshelen dyert e komunës. Po, a ke qitën A ai na, se... na veç- jemi, na jemi, ne jemi në shqyrtim të një ideje, që është një ide gjeniale. Çfarë ide, Ë, kryetar? Po dojna me pru nëpër qytet Prishtinës me bo shpërndarjen e krokodilave. Krokodila se krokodili pe hajke qenin, pe përbike do me thonë komplet. E kështu, Krokodila. po, veç një problem e kemi, se kemi bo, kemi bisedu edhe me disa vende të Afrikës, e, edhe të Azisë për prurje të krokodilave, ku jemi afër paj, pajtimit, po problemi është që qysh mi rujt krokodila mas nej. Ja, edhe që ata ne i kena mungë. A di që kur të hanë bile më, të- më të përebi krejt. Mos më të lonë gjysa gjysa. Ai s'ta hanë ve- ai nuk ta hanë veç e veshin. Ja. Ja, ai nuk e lën me Mos vesh. dilema, mandej. Ai ta hanë kala veshin. Është e vërtet, e, këta që unë e pe kuptoj pa kryetarin, se ky s'po dën me konë sebeptar, që ky me konë a di që mi likvidon qenë, pushk në kry, sebepnor, si me konë. Me konë, a din, ky s'po dën me konë sebepnus, Okej. si qenë mu zhduk. Që py duken këto zgjidhjet e, kreative të komunës Prishtinës, këtë rast kryetarit? Fenomenal, Jo, fenomenal. këta e, dy Ah, okej, qytetarë po i okej, pes, po jo këta ty. janë votues të mi, ju pëlqen gjithçka që bëjnë. Ja, Jo, e vërtet, ti po, është e e vërtet, vërtet. e Qysh po vërtet. duken Ka sa- Ka ta se Blerim? të rëf. Ka ta se të rëf. Veç edhe që ata mungë i kena, a din më rujt, mos po dele pe ka që ube se një kërë ka del. Qërë që i ka shku Po me një. nuk janë, nuk janë shumë të shpejt, krokodilit mund është mi ikë shumë ma lehtë. E Po ti vërtet o është. bire zeza me nën diçka për e morë. A veç e për rap. Unë për të mirë jam duke mendu, për të mirë të qytetarëve Ja, që për të me mirë, valla. shpëtu prej qenve. Tash veç të gjejmë një zgjidhje që me, me shpëtu prej krokodilave. Ja po vëra. Harar të kuft. Unë e kisha propozu edhe do bolla mi pru. mi lëshu në Është mirë, qytet? po me lëshu bolla, që a din bolla ta lidh qenin, a din edhe ta rrej me bisht. A e keni që thonë të rreth bolla me bisht? Ah. Edhe cigare në gojë, bolla quhet 5 sabaj, tamam cigare në gojë, dhe me thonë ta bë të lugë. Jo, unë e kum... Kisha propozu kryetar edhe bolla me pru. Po, Po, vetë edhe, krokodila. edhe ka një fillë Edhe se hajnë cili. bukën, kum dëgju që thonë ta hongë bolla në bark, edhe ato e kum. Qa ashtu le A, t'ja u ken ha dëgju? bolla në bark. Po. Veç qatë qenin qatë kërmallin mujshi me ma gjetë, a di si komuni kësha bo Pa thirrje, tjetër, pa më ma tjetër. gjetë qatë kërmallin, veç më ma shti dej qëtu në dorë, që më shti qata kryt madh. Se krejt sebep, sebeptor është ai sebeptar, si unë jam në qitë gjendje. E, Kryetar, e pate një kërkesë në fillim diçka, e, cila është ajo kërkesa? Po, pa tjetër, faleminderit e, me ardhjen time këtu në televizion, ja dorëzova disa foto regjisë, edhe i Po. kisha bo lutje që me na i e, ekspozu dikun, e këta, pra ju qytetarë të dashtën, shikojeni edhe apo mundi me i detektu se cilët qenë kanë qenë ata të cilët ju kanë sulmu. E çka me bë me ta mandej? Lema mu mas nej. Okej. A okej, përshet si mirë. është A është shkojmë veç me nuk din. pamjet? Veç nuk din, se njetin e ka të mirë. Edhe nuk jam pishmonli, gjysëm pishmonli jam se e kom votue. Fanerës, fanerës. Qështu? Pra, shkojmë me foto. Okej. Ha. Ky është? A, ky, ky unë e për një këta. Edhe ky u ka marrë pjesë e, në disa atentate kur mi kanë bo mu, Okej. edhe ky. Po, e, ky me një dy tre tjerë, këta janë si e nisin fërken. Po edhe mu veç e rike ma mbëreu pa që kë. Që ky mos ta ka kap pitalkën që ky. Vëra ko mundësi. A ky veç do me të bo dëm, se nuk ka si i han pitalkat. Po, a shkoj me tjetrin? Tjetër? Qe? E ky? A kjo është një farë skuthi, A, me thonë po, edhe drejtën, këtu. ma të Për njëni poshtër, do me thonë, a? ma të poshtër nuk e bën nona, po të Okej. kallzoj. Edhe kjo, ky viç rrin rrethit asaj dësillet, a din viç ka qef me, me detektu situatën. Kur rrin ky? Ky rrin qështu për funri, do me thonë, a, ti po fol, Cilin vend, cilin lokacion? ja ja, ky, ky, a, Unë e kum po te Meneza dy të ri herë. Po, Ko po. që kallaoz është anina. Ja, e kum pa te, edhe te biblioteka, kum pa edhe poshtë te komuna, A, edhe te edhe te komuna. Bahal te kum pa. Që te do me Bahal thonë, të atje ka shëkua. Po, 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 është, është si shëtitet, laskuc. Tjetër? Tjetër. Që ky, e, ky ka dal, a, a më se ki atë fotën që ka dal me gishtat këti në foto, me A për që ky është, a? Mirë. Shumë, Që kjo që ka bo selfie me gishtat Po, e mia. me- me- o- Okej, a është të majtë shënime dikush? po garant, i Po, kiti po, jemi ata të njerëz përgjegjës Okej, aty mos okej. ki gale. Shënojeni këto, Që ky, Faleminderit. mi po dy gishta i ka hongër. tut. Po që Po ta ti a ki e borxh. Po më Ti mi vjen ki keq. bërëq. Jo, më më mos e me dhem. Apo? Tjetër, hajde, vazhdojmë. A, qe. Qe, qe lova. A, për një. Të më thonë që ta e në ata si ma kryesorët, a din si janë bashkë të sulmit, janë të stërvitun. Okej. Këta janë shumë të poshtër janë. Që kjo është jo. klika aty ne. A është këtu ai kryesori? Ja, që tu nuk po shihet, do me thonë, krejt janë veç ai s'është. Se ka e rukë, se që garant e që aty? Ja, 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 më shefit ai, ai është, ai kryemadhi si me mujtë me zonë, ato nuk po ma gjenë as në foto kërkush. Ja, ja, S'pe di a më... Next. Duhet me pas, next. E, që që ky është ai Radojčići. Që ky është? A është që ky, a? Që ky është Radojčići. Okej. Që ky është ai me mujtë me ma shti dikush. Ky që ka i famkeq, a? A, ky është. Që ky është ai që po thotë ky. Radojčići këtyne. Me që... Që të... Po, po, vazhdo të lutem, Me mujtë me ma pru, dejnë... Dejnë beret, dejnë tytë, me ma mujtë me ma pru. Pa tjetër, pa tjetër, kemi me bo Qërë po i keq është mu pa, do po, me thonë, la po që i keq i kryemadh, do me thonë trupin e ka ma të vogël. Qërja vesht, kë bele i ka dhe vetë. A unë e cëb. E që, do me thonë, këta ka se kam pa, këta thënë edhe kam pa edhe në veria nej. Këta e kam pa edhe për tej kufini, gjithka është, Radojčić është. Ma të poshtër, veç ishalla ma bje zoti me ma pru dikush deri në beret. Rregull. Kryetar, po? ju na treguat pamjet, cila është zgjidhja tash, çka ka me bo komuna? Për besë nuk e di, s'kam ide, nuk, nuk po dina se çka me bo. Mirë, provu... ju keni bo një test, ta quajmë një test. Po, A ka qenë efektive plani i komunës që m'ja dhonë ka 50 euro kushdo që e strehon një qen? Jo, jo, të them drejtën nuk ka pas absolutisht kurrfarë efekti ajo farë pune. Po pse s'e keni ndërpre atëherë me, me bo një zgjidhje tjetër? Po, hajt, a din, Tu shpresu mos po dhez, mos po dhez, po jo nuk është tu dhez, edhe garant kemi me ndërpre. Qajo me po edhe jena- krokodila, po, qajo, Qashtu, jemi të nxënë punën e krokodilave, kështu që të kqyrim se çka po marrim vendim, çka po bojna. Tu më nuk mi bo petellat e nuj, ato e zebohen. Pa di hova për rritja e nuk përregjitet. Me të hongër krokodili te Grandi tani, a din? Po, Ku të hongër te Grandi që aty po? A keni njet mi lëshu edhe kënej ka qendra krokodila? Pa tjetër, pa tjetër. Gjithka, a? Pa tjetër. Ama shumë po. lehtë është mi ik krokodilit. A po? Që të tash jena met me... E qysh do të mi ik, hajta e din ti? Po është i kadalshëm, nuk është i shpejt. Është edhe një farë shlapatani krokodili, a ke po, lëp, po, lëp, po, lëp, dhe nuk mundet me një kvish, fort du të më konë, a din i harxhum edhe në moshë shtyme që... I ikë kënena, dele këtë tjetri macë? Po ja, se s'marrin këta Jo, jo. 70 ma shumë nuk mujnë Jo, për këtë s'besoj, Prishtinë. A i s'besoj. keni planifiku që ashtu? Është, jemi duke u marrë me këtë çështje edhe... Sa po kushton një krokodil? Po, 200.000 euro, Sa një autobus? 200.000 euro. Sa një Këta të autobus? pjesës të Afrikës, kurse 175.000 për kokë krokodili në Azi. Okej. A me mirëmbajtja veç krokodili? Se pas këm menu as këta. Se ata do të mi mojtë Veç dikush. mos na e Po, merr pa mirë, si- vaksinum, krokodilat me na marrë në qafë, a din. Vaksinoni Okej. këshyri. Ja, ai Që nuk edhe të helmon, këto. ai këtë hanë të hanë kërej. Mos e bë më ata. Kryetar, qa ka të reja ka Prishtina? Qa po ndodh në këtë komunën tënde që ti po e udhëheq? Ka shumë, shumë të reja, shumë të reja ka. Mirë, a e nisim kështu? Gjitha këto premtime që i keni pas, për shembull, gjatë fushatës ose para se me fillu mandatin, ë po i filloj me disa. Çka ka ndodhur me ato premtime që i keni? Me cilat? Nuk o ka i vrej ti syni, po get biç audienca nëse e vrejnë pianet, unë s'pe vrej për veti. Si Sa t'ja më bo. sheli njënin në sy, ha? Ja, Unë nuk e po ja, ja, shë se nëse Jo, jo, jo. Do me thonë, keni ndaj përgjigje, a diskutojmë pak Po për mirë këto dhe premtime? tash vazhdojmë, diçka tjetër, folim, diçka tjetër. Okej. Çka ka ndodhur me liqenin për shembull? Ja, nuk o ka i vrejet, nuk o ka i vrejet, ish, nuk o ka i vrejet. Mirë, e pash, e mirë, e, e pash që keni fillu me, me renovu ose me bo këtë sheshin George Bushi. Po, po, tash së fundmi është projekt gjigant, është një projekt që ka me transformu komplet Prishtinën edhe kemi me bo atë redefinimin e qendrës komplet, do me thonë, edhe qytetarët kanë me pas atraksione shumë të mëdha, shumë të mira, ka me pas art, kulturë, gjithçka mrena atij Plus sheshi. krokodilat, ekstra. Plus krokodilat, në qoftë se bojmë Për me marrëveshjen, ka me bo atëherë një farë- veç ka me qenë një, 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 ashtu, një zbulim i ri i zemrës të Prishtinës. Qartë. Mirë, krejt këtu, krejt këtu. Është dona patjetër me të pyet. Krejt këtu mbeturina që i kemi në kryeqytet. Çka ka ndodhur kryetar? Po më në keni premtu se sa mos ma mshel synin. E pse, u ka mshela, u ka i vrejet të janë Mos ma mshel synin. Se unë s'pja vrej. Çka ka ndodhur me mbeturina? Me mbeturina, të lutem. Po mirë dhe tash, hajde e kalojmë këto. Vazhdojmë. Okej. Qyre? Jo, s'kam çka me të vetë, mo, po më ne, djem, nuk kam çka me diskutu. Qyre, ky shumë prej projekteve si ka prezentu, për shembull ato me bo liqenin ato, këto duhet, kjo është përparësi për të që s'i ka bo. Edhe shyqyr që s'i ka bo, janë dhe sene të mira, shyqyr që s'i ka bo. Se mi pas bo edhe ma llugë ish bo, a din. Tash këto me krokodila ta provojmë një herë, që jo, unë ja dhash edhe propozimin me bolla, Okay. Edhe, do me thonë, le të bjen inovacion, le të jetë edhe tek e funit si qytet si ka krokodila. A ka temperaturë? Me shpas ka po se faj që fëllike? A, a, shumë a ka temperatura? Kall ka temperatura. është mirë supozitor, supozitor është Në rregull, kryetar faleminderit që ishe me neve. Për ju dyve, unë e kom një dhuratë, kom jau bo, na kemi bo do blemje në Prishtina Mall, sepse e kanë qatë promocion këtë muj, çdo blemje përmi 30 euro në Prishtina Mall, po. ta kanë një voucher, po. qatë voucher mundesh me përdor me pa një film Cinestar, ose me shku te lodrat ato në Hyperactive, ose ose te kandi i ushqimit me vlerë 3 euro. Kështu që, si ngushllim, unë e p'jau dha ka një voucher, po. që na kemi bo do blemje në Prishtina Mall, edhe ju mundeni me bo, me përdor qato vouchera. Faleminderit shumë, po. Si na mete na për Hyperactive aty me Apo me shet të pa të pegerima janë bo. Je, nështë me shku me pa në i film aty në Cineplex. A, filmi. Ishëm po. shku fara këshëm hangër. Çfarë filmi ma ka, e din? Po është një film Hachiko. Qyshë me qena? Po. Po. Ja, vëroj, s'po më shumë. Ma, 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 vroja. Po, lëvizta është ta ngriti tensionin. Prishtina Mall, Prishtina Mall, unë kisha thonë që nëse arrim marrëveshjen, pse jo mi marrë një dy ose tre krokodila, mi qu atje, mi bo një kafaz kështu prej xhamit, edhe i shkon atraksion për qytetar. Përparim. Përparim. Po. Nga. Përpanur. Mos shko më përzi në Prishtinë se është privat është ajo. Mos shko më përzi aty se mirë aty ju hec puna. Okay. Mos shko se e ki pa si i kanë ka të hish, do me thonë e kanë trakën edhe ka dalësh, dy traksh është. Më shku ja u bën një kashë ti. Përparim. Po, normal, unë e bëj. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë, besoj se shumë rahat janë. Okej, okay, super mirë. Pe temperaturën se ka. Mirë. Faleminderit shumë edhe po besoj shumë që nuk keni me pas kësi telashe të njëjta mo. Veç atë Radojçiqin e qaty në qenë, me bëma, dikush po. del në beret. Po presim të kryetarit tash, domethonë me idetë e tij inovative. Me ato do të mirë në unë personalisht. Mo, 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 mo bre, ko këtë qenë, ha? A ko, mos i ka po ju kanë fluk mrapa këti, se në televizion s'ka pa, se di unë jem, po në dy tre herë. Mirë pafshim, shihemi javën tjetër. Hajde. Ciao. Qa din fëmija qa Logjikonomia Astronomia Ekonomia Agronomia Logjikonomia Autonomia Gastronomia Taksonomia Logjikonomia Fenomenologjia Agronomia Akronomia Logjikonomia Teknologjia Psikologjia Sociologjia Logjikonomia Mitologjia Ekologjia Patologjia Logjikonomia Antropologjia Kronologjia Kriminologjia Logjikonomia Etimologjia Ideologjia Meteorologjia Logjikonomia Neurologjia Ontologjia Paleontologjia Logjikonomia Radiologjia Otorinolaringologjia Qa din fëmija qa Logjikonomia Ky emision përkrahet nga Telkos, Frosti, Burger King, Prishtina Mall, LTI Qeramika, Gifi, Aztek, Patos, Ujë Mokne, Dini Rent a Car, Endriti Premium Cars, Klimasan dhe Arcos Construction.